Ishte 14 maji I vitit 1999, ditë e premtë, kur forcat paramilitare sërbe, pasi kanë sulmuar me armatim të rënd, kanë depërtuar tek populata civile në fshatin Qyshk të komunës së Pejës, duke vrarë e masakruar mizorisht 44 persona. Sonte në Personale do të cillim rrëfimin e një të mbijetuari. Ai do të risjell në kujtesë në përvjetorin e 20 të kësaj masakre, tortura të cilat I ka përjetuar populli shqiptar nga forcat paramilitare sërbe në luftën e fundit në Kosovë. 20 vite më parë, më 14 maj të vitit 1999, u vranë dhe u masakruan barbarisht 44 meshkuj në fshatin Qyshk të Pejës. Kjo masakër ishte vetëm njëra nga të shumtat që ka ndodhur gjatë luftës në Kosovë nga të ashtu quajturit çakallët. Në mëngjesin e së njëjtës ditë, forcat serbe kishin sulmuar edhe 2 fshatrat të tjerë fqinj, Palanin dhe Zahaqin. Pasi kishin dëbuar nga shtëpitë e tyre gratë, fëmijët dhe pleqt, kishin vrarë mizorisht edhe 10 shqiptar të pafajshëm nga 19 deri në 69 vjeç. Sipas një raporti nga American Radio Works dhe organizata jo qeveritare amerikane Human Rights Watch, ky sulm ushtarak ishte planifikuar 3 ditë më herët, më 11 maj, në një takim të komandantëve të ushtrisë dhe policisë serbe në Pej. Forcat e kombinuara elite militare e paramilitare serbe thuhet se kishin fytyrat e ngjyrosura, kurse disa mbanin edhe shami për t'u maskuar. Kur janë futur në fshatra, disa meshkuj kishin bërë përpjekje për t'u fshehur, mirë po ishin vrarë derisa orvateshin të ratiseshin, ndërsa shumica e familjeve ishin kapur nëpër shtëpitë e tyre. Në këtë situatë të rëndë, ashtu siç kanë vepruar në çdo masakër forcat serbe, gratë dhe fëmijët I kanë vequar nga meshkujt dhe pasi ata I kanë ndarë në 3 grupe, I kanë mbyllur në 3 shtëpi dhe janë pushkatuar mizorisht. Atë ditë pranvere në 3 vende është kryer një nga krimet më monstruoze nga shteti I Serbisë, ku janë dëbuar më shumë se 400 civil. Më tepër se 200 fshatar u torturuan dhe sistematikisht u janë plashkitur gjëra me vlerë, ku edhe letër njoftimet e tyre u shkatruan. Prokuroria serbe ka akuzuar 11 ish antar të njësisë së 177 ushtrisë jugoslave për krime lufte të kryera në fshatin Qyshk, por edhe për masakrat në Pavlan, Zahaq dhe Lubeniq në pranverë të vitit 1999. Grupi u dënua fillimisht në vitin 2014 me 106 vjet burg për vrasjen e civilëve shqiptar, por gjykata serbe e apelit e rrezoi vendimin në vitin 2015 dhe dërgoi çështjen për rigjykim, që atëherë gjyqi është shoqëruar me vonesa dhe refuzimin e dëshmitarëve për të dëshmuar. Të nderuar teleshikues, në emisionin Personale që nga muaji janar kemi sjellur një cikël të rrëfimeve të personave të mbijetuar nga masakrat ndryshme të cilat kanë ndodhur në Kosovë si dhe nga betejat të shumta të cilat janë zhvilluar në luftën e fundit në Kosovë. Në prag të përvjetorit të 20 kësaj radhe do të flasim për masakrën e Qyshkut, në të cilën kanë humbur jetën rreth 44 shqiptar. Për të sjellë këtë rrëfim, në studio kemi një të mbijetuar të kësaj masakre, është fjala për zotrin Ardian Kelmendi, cili në atë kohë ka qenë 17 vjeçar dhe do të sjellë rrëfimin se si e ka përjetuar pra masakrën e cila është zhvilluar me 14 maj të vitit 1999 në fshatin Qyshk. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Ardian, e kemi parë në fillim një storje të përgjithshme e cila flet për luftën, po ashtu për masakrat të cilat kanë ndodhur në fshatin Qyshk, jo vetëm në fshatin Qyshk, mirë po edhe në fshatrat përreth Qyshkut, në fshatin Pavlan dhe Zahaq të komunës së Pejës. Unë e thash që keni qenë njëri nga të mbijetuarit e kësaj masakre. Për fillim, unë ta në tregoni pak se si ka qenë jeta juaj në fshat para luftës. Ne para luftës e kem pas si përgjithësi në fshatin ku një zhvillum, kem pas si kultura byqësore, kem pas zhvillimet mira, kem kalu mirë, në mes veti kem kalu mirë, e kem pas jetë mesatare të mirë, po mbi gjitha jem kun të rëbrum për regjimit serb, ajo kun për njës agresore. Ju keni qenë shumë I ri në atë kohë. Si mbani mend fillet e para të luftës?
Si që të thekët ima përpara, Kosova ishte në gjendje lufte, ne në ditë me 14 maj, ne më konë si zonë, atë kohë qujke si zonë civile, nuk u konë zonë o qekes, edhe ne si fshatë shumica kem qenë aty. Në ditë me 14 maj, kem cekë zdi sa arë kem e për intervista, ka ndodhë një të merë, një masakër e madhe, në të masakër në hukë shumë burrat ati fshatit, edhe nëse donë me hi krejt detale ma shkurtimisht. Po e shohim në ekran në një fotografi që tregon për ditën kur është bërë sulmi në fshatin tuaj. Si ka qenë mëngjesi 14 maj të vitit 1999? Me 14 maj në ditë ka qenë ditë e premte, në orët e hershme të mëngjesit, unë më konë fletën, një do krisma, dhe tani kem vazhdu, kem dalë një obar të Agjit Brahim, aty më konë në burat e mahallë stanë, dhe mund të lagje stanë bina kramve, dhe krisma të shkëshin të afru. Në atë kuna kem marrë një vendim, që aty për që aty nësy me agjallartë, i kem po dhe mahallë tjera të orë për nëllë fshatit, kem shku në lagjën e Hasan Beqve. Aty e më lidhë krejt fshati, po shprejna pak më shkurtimisht, adin, gjatë udhëtimit, në aty shku dhe më gjithë fshati erë prej nëllëtit, edhe të bum lagjën e Hasan Beqve. Dhe të vetëm për fshatin Qyshkut? Qysh, po për Qyshkut, vjalla. Kur të bum në aty, forcat, jo dikush për qënë paramilitar, për mu janë forcat e Serbis, se mu për veti familjen ma ka vra edhe akuzoj Serbi, nuk akuzoj paramilitare ato grupi individe, qka i kanë pas të grupet, unë akuzoj Serbin, e ku më akuzu të në heret, se Serbia mu ma ka vra familjen, edhe në fshatin Qyshkut me marë përgjësin, edhe ne me në fshatin Qyshkut me full, Serbia e ka bëhat masakër, nuk e kanë bë grupacionet, asë nuk kanë qenë. Ata mund t'i quajnë gjithë qysh, po unë akuzoj se Serbia mu ma ka vra familjen, edhe ma ka masakru. Në ditë na jem të bua aty, për pak kohë kanë ardhë ata ushtarë, edhe me fillim kanë fillu me të gjujtarë me arme herë për pjetë, herë në për tokë, edhe na kanë da burrat prej grave. Tu na da ka pas maltërtime, ka pas plashkitje, gjitha zezat i kanë po. Mbi gjitha tani me kuën ata gjatë maltërtimeve, gjatë plashkitjeve, e bonë edhe ata që mujten, kem civil, kem pambrojtun, kem shpia tona, kem vend tonin, pasunit tonin, pa e pas me një fjallë popullore hakasile krukuj, e bon ata që mujten, vetëm që mujten, edhe i vran, gjitha ta burra, edhe e bon, po njës nga prej matë modhe, dhe më vran burra, plashkiten, bjetun pan të merë, kallën shpia, dhe më e bon një dëmë që mund quët një krim si tërë botën me të rëndit. Jo neve si familjarë. Sa persona keni qenë aty të grumbulluar atit? Muj me epë një shifer, kem mujtë me qenë 1200 persona, veç edhe ma shumë nështë, se adin mësim keq këmëtën i me epë shifra, për i të merit, për i kandit tem, unë i zdherë fuli që akun po për i kandit tem. Po, sigurisht. Bukur shumë kem qenë, burra, grathmi. Për gjitha lagjët fshatit, dhe më thonë, jem punë aty. Kjo masakra ka ndodhur të njëjtën ditë edhe në fshatrat përreth në Palani dhe Zahaqit? Po. Të njëjtën ditë ka ndodhur? Njëjtën ditë, vetëm mas parti masakra u bodë në Qyshk, ka kalu në Palani, atër në Zahaqit, edhe fshatrat janë ashtu më radhë. Dhe ju keni qenë aty bashkë me familjen e juj? Po. So antarët familjes i keni pas ardhjan? Dhe më thonë, 7 në u kanë vra, familjes Kelmendi, ke mujtë më konë rrëth 40 antarë, 45. Në të regoni se qka keni përjetu ju në ato momente, thatë që ju kanë maltretuar edhe fizikisht? Në ato momente, në kandet e mija gjdo repi që akun po. Është një historie aq e frikshme, aq e fështirë, sa fështirë, dhe më dhënë sëtë që përboha 20 vjetë, e një dhe maran. është një diçka që e kem përjetu, unë jenë një ndër ata që e kem përjetu, ka njerëzit që kanë përjetu shumë e më shumë, bile dëshira jam e kom pas, ka njerëzit dhe shumë që kanë me tërgu se në dhe matë mëja, mos me përvetësu këtë punë, kjo punë është që kanë ndodhë një vend, ku ka pas shumë njerëzit, ka pas të mitë vëllil, ka graja, ka pas gra, nona, që kanë pas sene, ndashtë edhe matë fështira, pas që ka e parlar, ose e publikisht një deklarat, po na, jem do si pak ma shumë, jem unu e ke marë pak ato si obligim në emër të tyre, veç është konë me të vërtet një të merë i madhë që mundet me të ndit institucione botënore, se drejtësi botënore, jo tu. Qëfar ju thoshin paramilitarët, sër?
Unë shumë pak e kom njohë gjuhën serbe, po nëse... Kanë folur në gjuhën serbe? Po, kanë folur shumë gjuhën serbe. Do fjallë që mjesin i kom një gëllën gdeje NATO, do shajtje, do... Shumë e kom një të dhënë gdeje NATO, gdeje Amerika, gdeje NATO, adin që tu i kom fokusu në kry, edhe lypshin pare, lypshin... Sa persona kanë qenë ardhjan ata e mbani mend? Me kohën, fillim nuk kanë arë shumë. Fillim, do më thënë nuk kanë arë shumë, po me kohën, dikur ka këshkërë sheshe si ka si... Dhe të gjithë ju keni qenë të pambrojtur? Pambrojtur. Juve gjithashtu edhe ju kanë rahor fizikisht, edhe pse keni qenë në mosh të mitur, të them ashtu? Mu më kanë ra, bile njëherë më kanë marë, më kanë shti një oborin e Salirejs, aty kanë qenë prezent shumë gra e thmi, kanë po, jenë sot halat gjatë. Aty kanë deshtë me më shti dhe me më djeg një shpi. Ajo të është një shpi të u djeg, bile aj falke në të gjuhën e vetë serbe, nuk e merë shavesh, apo pëtanë, dikur edhe më dëtëroj me dhunë, tha, apo ki qef mu kallu. Edhe më ka shtu dhe veç kom hina të dhomë dhe veç ka njës me më ka flok, po kom qef më konë shumë korrekt, atër një ushtar tjetër edhe më ka ngrell, ata u dyqyshtu nga trunër me vetin, jam nga ka nej beson mi patën shky durët. Zdisha që ka dërë me bon, zdisha ishtë merë, gratë e thmit ishin, unë isha një balkon manet, gratë thmi plët, vërtiqin, një kabëll i rrymë, su djegë, këtë isha, një storje të mërshme, një horror, një zdi që amu i me qujtë, bre, vallaj, është një diçka, se për munona me thonë me ndjenja, jo më ratari, më vëjnë kesis për mu, po një diçka me përjetu njërin, është të mërshme, diçka, e ki përjetu në komplet fshatit, dhe më thonë, përjetu në thmi, përjetu në nona, përjetu në gratë reja, dhe të mërshme, bre, të mërshme, ajo do të mu qu, si thojnë, me pas një drejtësi e modë, do të mu qu krejtë bota, me dënu atë vepër, me zhdu ka si vepër, mësë me egzistu më në tokë. Familjarët, apo edhe personat e tjera, a i kanë ekzekutun pranit grave dhe fëmive, apo i kanë largu? Unë kom qef me folë veç çdo herë në kondin tem që kam po, nëse në ashtoni një pyetje që ka kom një masaj nej, mu i ju përgjigjë, gjem që ashtu i betum, se kam qenë dëshmitar në përdo gjykata, unë e ka këndi jam kun po gjithshka, po të kalzej kun po kur i kanë qunë drejtime 3 dhoma, amo një dhomë një shpi që i kanë qunë aty në drejtimi kun po gjithë kanë qenë me dur për pjetë, tu i mut, tu i urat, me ato arme. Meshkujt? Meshkujt, do më në burra tonë të i quat, ja. Mas pakuaj një armet që kanë kërësit shumë. Kanë qenë ata 24 persona aty? Aty një grup që e kanë qu, ato e kumë po do më dhënë direkt me sytë, parin grup. E kumë po ata një dhe, nuk kom qef me folë me përvetësu emnin, po e kumë po direkt, në ashtë edhe normal, babën te me një grup ka e kanë qu, ta një dhe babën e kumë po me dur, kur e kanë qu një drejtim një dhome, aty kur kem shku i kem po, kur fomat edhe tu djegë. Në 3 dhoma dhe më dhe një kanë qu dhe kanë ekzekutu në fshat në elë të kanë ekzekutu këto po përgjishna për një diçka tani që e kom një masanej edhe kem o dëshmu këse në qësh kanë ekzekutu dhe në fillim kanë hi, kanë vra dhe më thonë, a ka të logja sa në peshve dhe më thonë edhe i kanë djegë ku fumat në për dhoma. Si arritët ju të mbjetoni? Mas parti ndi shumë përgjësi me folë për një ngjarje, po me qujt, muj me folë kërë, do të me detyron puna me folë në ata popullore, na që kem mbjetu, muna më shprejnë atë aspektin që vish pat kem ymerlis, po di që më thonë, si jo si që na kursynë ata, ose jo që na kem ma të mira, ma të këqia, ma trima, ma diçka, po muj me adin më shprejnë që na vish pat të mymer. Dhe më se nuk u kursym kur gjonë, nuk u kursym për asë gjatë tjetër. Mu më kanë maltërtu, më kanë re mu dhe shumë njerëzi kanë re. Aty ka njerëzi që edhe në plagos, në përdhoma, janë dëshmitar. Juve nuk ju kanë bërë bashkë me këtë grupin e meshkujve të tjerë për ekzekutim, apo si keni arritur ju? Unë mas partë jëmë konë grupin e partë, desa në kanë plaskita, në kanë marë krejt që kemë pas, prej gjepa, unë jëmë konë grupin me burra, komplet. Bile para vorreza u kështë për mendorja, në kanë lonë shumë një kodë gatë me durë mas kreje, edhe atër kanë fillu me këto, si që kanë ta, na i mësu me to, këtë populloni ka përjetu e din që, thuja kanë historit njëjtë, barbarizmi të në që ka ditë me bu. Masi në kanë plashkit, ka njës tani me në do një grup tjetër, ku në do një grup tjetër, unë isha me një gjys grupi, do me thonë, se në do në të tu janë 2 grupe. Isha pra një muri tjetër. Edhe më këshyrë kështari ma bëj këti del ka.
Po thësha, edhe ish një farë lloj automjeti, unë çdo herë nuk e hapi, se nuk i kom njoft. As armët, as automjetet, shërbim ushtrak nuk kom të kryjm, nuk i kom njoft. Edhe munona më konë shumë i sinqert. Ish një automjet me një armë të madhe në el. Edhe do thoj këtë del, më do kësë kam thët del, po do më përshkatu ma të paren, apo del. Edhe unë esha pak më të rek me ullë kryt mësme, dikur e ka 2 vet Arjan Lushin, se e kanë rona ditë gjallë hastreti. Ata e kanë pyta ato, me vjetë diçka godina, a ju ka përgjish një pyte, nuk e di çka ka thonë, se po munona, se nuk e kom njohë gjuhën mirë. Ata më ka thonë ti del ka, mu, o arë derë më dojë. Kur mu ka afru, e kom pas një orë, për parë, na si thmi, i kem bëjt dorët 5 euro si ki ujtë. Edhe ato kur ma ka po në dorë, ma ka marë. Aq idiote e në punë, aq kesh në shprej, aq kesh kanë vepru. Edhe po ma mërorën, edhe po më del të arrit që tu. Dole aty në eta, para tonë, bilim kanë po, thash po të i kam më mbrat parin. Jo si unë isha diçka, me besën, ishin të ndjenja se mu po delëshe për s'ki që ka më tuta, s'ki që me po. Thash po do i kanë me vratë pare. Po me kohën ushtarët, u shishin si diçka folqin e me veti do, aja punë u kohën shkollë trope koordinume, u kohën me program, me armi me vëpru ashtu. Edhe dove i shisha ushtarët edhe më ka hek, po dalë të ashtë ajo që më shtinin ato burrin, ku tani deshte më shtimi më kallët ja. Kur dola prej ati o burrit, mas ju ula, më qojnë thak, më velke sërbisht dhe e majko. Adin, pak fjali i marrë vesh, nuk disha që mi thonë, edhe kom po gru në aqë për të mërimit, nuk e në gjisha asë në unën asë kërkan, gru në aqë shpresan e kom po që ka qenë në ullë në mesin aty në grava të mire, edhe kom shku aty. Thash, që të ta më njëm shku, me shkurar ushtari tjetër, ma qitit gryken e armës këtu, edhe më tha qau, qështu që më gjekë. Edhe folke sërbisht, po unë nuk e njesha gjuhën sërbe. Thë ki me dalë jashtë me vëzit një traktar, ose ko me të vra. Ma përkthej shpresa, ajo ka kry fakultetin, edhe në atë ku ju e din, ju i koni deturu me njohë gjuhën sërbe, ajo ka kuptu që kam thënë të ardjan delë se më ka do me të vra, shpresa. Kelmendi, grujajës, edhe kum dalë për ati, o borim ka marrë e qështu, si më ka qitë jashtë, për të ushtarë më kanë rej. Bilviqa u ka bu, beson aq fort më kanë rresin. Po më vjen keq me përmend rrejem teme ku në rasit ton. Po dikur tu ma hi njëri tjetrit ja hish në çaq nën edhe me shkel më. Vetëm juve vetëm. Po tani kur dola unë kesh vetën edhe kon një djalë i lëzhve se vetën ushit. Të burrat që atëherë çat ku ishin tu ish për ndafër një pushkatu. Edhe pastaj juve ju kanë shtrirë për tokë? Mrehen, kapim shtini tha hypëm që traktor me vozit. Hypa në traktor, tu dal arë një ushtar, e ku merë ata në dëshmi, e ka pas një hund madhe, një lloj sheshiri, në e pëmë, që disi sheshiri, si të në Amerikan, me ngjyra të shtris, një toj, edhe e ku po që po vjen prej dhomës që në ekzekutu, dhomës Sahit Gashit, shpis ti, shpis ti, po vjen për ati drejtimi, me një arë me bukur të madhe, ajo tyta që të këtim hala. Hala që të këtim. Edhe unë po habitin ata që të këshyra, ato tim të qitë, edhe vish për këshyra edhe nuk më digjo, vish kur e ka këthim, ka godit edhe me atë arme, një më konë traktor hypën, aty tani ma ka thëj me ashtë hundë se me këto, tani nuk disha mua s'ka me shkua, si kanë qitë tani do gratë e thmit për e oborit, do traktora, si kem pasu djegshin, shpia të djegshin, thmia piskatshin, gratë, nonat, o të merë për vazhdorit, merë e ka qenë të merë i pa po. Dhe ju vazhduat për në atë shtëpin? Unë tani vazhdova, se ata me një farë lejdhune në dytërun, gjaja neve tash me në tërhek për fshatit. Dhe unë vazhdova, tani prej lajës të Hasabezhve, për me dalë në rrugë, mu kyqë rrugë asjo për Prishtinë, unë ne i kem shpia tani prej lajës të Hasabezhve, ne i kem shpia na. Unë kur vi ka shpia, e shë një kamion, ne i kem pasë edhe do kamiona për para, e shë një kamion të e vëzit, unë kishë është agja të e vëzit, se në kanë, dhe më në ata e kanë marrë, dhe po mënej që është agja, dhe tash pas ka pështu, ngaj me hyp, kur ngaj me hyp, i shku në shtarit të e vëzit. Tani në të drejtime ku marrë një vetë bindje, tash 10 kila për i qëtuit, edhe jem ardhë ka të shpija tona. Kur vitë shpija tona, edhe shpija tona të u djegë. Kur kënë nuk e shisha për i familjes, kur kënë për i burra, ushtarë tani apet të shpija tona. Nuk dita që me bëj kem pas një traktor, kum shku poshtë në të fusha, kum mora traktor, edhe më kysh tani me rrugë ka, në kanë hyp në për traktora dhe në kanë detyru thmi, edhe grosh 7 zona kanë grosh traktor në vetë. Shumë punë e vështirë. Vazhdo. Ju keni vozitur traktor për ku? Na hypën që thash po na detyru me në të hek gjaja për i fshatit. Në drejtim të Shqipërisë? Në drejtim njëherë për pej. Kem dalë për aty me 100 të traktora, dikush di kemi gratë, thash thmi, bre thmi me dhe ka 12 vjetë, edhe
se ka respekt për atë gru, edhe gratë shtatë zona kanë gratë traktar, edhe më detyru me dalë. Ka kem dalë rrugës për pjetë, i thojmë në është fabrika, janë fabrikat aty në zonë industriale, si është, të fabrika e baterijave aty, i shikoni stacion policor. Pas sa kem rri aty, policia dhe ata kanë dalë, në kanë stopu aty, dhe në kanë thonë ku po dani. Po në qysh ku po dojmë, në ata në thanë me dalë. Policia u enqin me kere. Bile kom po Bërnovicin, kom dëshmu, kom retim Bërgat, Bërnovicin u enë së ka mujtë. Komandiri i stacionit policisë, së kanë mujtë në policia, se po thojnë ata nësë kemë pas zini, qështë kanë pas zini? Ti nuk mund është me më shef një diçka që e ki bo. Edhe po du më thonë tani në lanë dhe dokuatë. Në atë ku kish u enqin edhe aeroplanat e natës. Besën zotit, këmë lutë zotit kishin me na gjujtë, me na mitë krejtë. Po qërë që farë stile a bëjshin? Kur ishë jetëshin aeroplanat, ata ushtarë dhe policë ikshin edhe hishin një kanal, neve në lishin me grova me thmi me traktora atë. Në lishin të edhe në gjujtë ata me pështu për vetit. Ata, unë e për thomë, bre që kanë ditë me bua ata, veç i lumë i zatë i dënu. Se s'ka drejtësi, as institucion si mund me i dënu. Pasta ju keni vozitur këto gratë, embjetuara dhe fëmijët deri ku? Deri të fabrika bateria. Në kanë lonë pa ko, në kanë detyru mu këthy për mas. Prapë në Qyshk? Po, të ku pëtën një më shku? Kushu ka thonë më shku? Po, ata mërë në qëtën, në zdeshim. Ata një më shku në Shqipni, ata një më shku në Malzi. Në zdeshim kur gjonë, eshin këtë gratë mim, këtë burat e vramë. Edhe kur në kanë detyru mu këthy. Kur në kanë detyru mu këthy, një pjesë që në kanë detyru me shku për Zahaq. Po, na ke marrë një vendim në Qyshkit dhe kem hinë Qyshk. Ata që i kanë qu për Zahaq, mundën me folë njerëzit ma kompetent që i kanë dëshmi, për dëmën që ata që i kanë qu për Zahaq, apet kanal për i aty në traktorov, edhe kanë marrë, apet burra kanë vrani se kanë gjithë dikon. Me juve pasaj që fa ndodhi? Na shkum aty, prej aty që jem këthy, jem shku në tani të venin gjarës ku në masakra, ku bu. Dhe më thonë, prej lagjës tonë e mhi të oborët, të ljoshve dhe ga një kelmendit. Atër e mëra trupusha dhe kem shku të veni të lagja Sabezve. Kur kem rrinj aty e kem po të merë. Dikush ma shumë, dikush ma pak. Vjen kesh respekt për familjarë, së është se në ndishëm e për menë. Keni parë gjithë personat e vrarë? Atër kem po ata që ata kanë bu. Dhe ata nuk kanë qenë paramilitarët aty? Ata një kanë shku. Pas ditën e 14 majit, a? Po. Dhe ju keni vazhduar pastaj përsëri në fshatin Qyshk, keni qëndruar? Na kem qëndru deri sa u hi NATO atë. Qëfar keni bërë me trupat e personave të pajet? Trupat personave të pajet jem... A u ka arë dikush ndi? Vetëm në fshati që kem mujt, edhe ata shumë pak vetë. U konë me keqardje, u konë diçka shumë e ronë për gjithë. Aja sa nështë që o dëshmu, 100 herë mundu me thonë Qyshki, masakra Qyshkit, i ka kornizat e veta, që nuk ja lejon as kuj, as me hime në atyne, as me dalme në atyne, as mu si familjar, as institucionës, as drejtësis, as diplomacis, as politikës, ju kisha lutë Qyshki, masakra Qyshkit, i ka kornizat e veta, që mos me leju dikon as me hime shumë, as me dalme shumë jashtëne. Se me keqardje, aty i ka kornizat e veta që në Qyshk në ditë me jenë konë ato kufomat e karbonizume, jenë konë do persona që më detyru mi vërros në ato mënyra. Po për shtatë thëmë i ka kornizat që nërë, mbi gjitha e nërë tani edhe është bo adopcioni të njënë verifiku kufomat, u konë vështirësi e madhe. Sigurisht që deri në atë kohë ju keni dëgjuar për UÇK-n, për Ushtrinë Çlirimtare të Kosovës. A ju kanë ardhur pastaj ata ndonjëherë apo keni pasur kontakte me ushtarët të UÇK-s? Unë personalisht foli dhe për familje teme, na si familje nuk mburna, nuk thëmë që është diçka. Na si familje nuk e këm pasen asë një antarë kyqën në UÇK, me plët dëshiren edhe sot jam pishmon që nuk kem konë antarë ose pjestar në reshtin e tëne, por nuk kem qenë, mund që ashtu kanë ardhë thonat një pjesë e madhe Kosovës na e dim si kem qenë civil, dikuj pak mundësia, dikuj kem menovë si po do diçka pak ma jashtë lufte, por dëshira e me ka qenë, edhe me bindjen e sotit ose mas lufte, shumë pëndona që s'kom qenë edhe pse më konë në mosh ashtë tre, si s'kom qenë rështar i pjestarve të UÇK-s. Dhe nuk keni parë deri pas qytetit të Kosovës? Unë për veti ushtarë të UÇK-s, për të parë në herë këmë pa, për jashtim media, televizionës i kemë pa, në në medalë për jasaj, unë i kemë pa dykun me 16 maj. Kështu drejt për drejt nuk? 16 qërshorë, dhe në tonë. Për mas i parë, asë më ka me pa live, si thojnë, ose direkt, e këmë pa
kundërshtarin që kes në atë kohë. Ardian, ju edhe pse i keni mbjetu kësaj masakre, forcat sërbe nuk e kanë ditur që keni mbjetuar ju? Nuk ju kanë parë të gjallë? Unë më konë gjatë qasë masakrën e kam qenë aty. Masa në hektash, nëse në vetë që aty për që aty, ata më kanë po. A mendoni që kanë lënë me qëllim dëshmitar gjallë? Unë munova nështë në fillim, pak më këthem, munova unë po thëmë nuk na kanë kursy. Tash, për çka na kanë lënë, unë po thëmë si nuk na kanë kursy. Sa persona i keni mbjetu kësa masakre meshkuj është fjalla? Disa edhe janë tërhek. Do më thonë disa edhe në kundë shefun. Kanë po, do më për dëtu, disa në shef. Dikush në përdo megja, dikush do. Po nuk më me shumë shifër, po shumë pak e më shtu. Është aja fjalla për bëlluar që thëjnë fshatin tonë, ynyra e burra është ekzekutuar bro. Dëbimi i shqiptarëve ka ndodhur edhe në mujt e mëhershëm, për shembull, po flasim për rajonin e Pejës, kryesisht ka qenë në fund të muajit mars, janë dëbuar shumë qytetarë nga Kosova, disa për në Malzi, disa për në Shqipëri. Ndoshta më tepër ka qenë kjo dëbimi në qytet se sa në fshatra. E keni menduar ju ndonjëherë ta lëshoni fshatin e juaj për shku në Shqipëri apo kudo qoftë tjetër? Unë kthej namaz pak, na si familje në kohën kur është bo betejë në Logj, në atë kohë na kem shku në Ulqen. Familja, unë kom që më konë shumë i dhejtë betejë. Familja janë kem shku në Ulqen, edhe 2 ajgjët edhe vllau ka nejtë në shtëpi. Dhe më thonë ka nejtë në shtëpi, kanë qenë nëse është nevoja që o lypën atë kohë më pas burra për më rështu në forcat të qekes, ata vetëm ka nejtë në atë kohë. Na kem qenë në Ulqen, kem nejtë pak kohë, me njëherë jem këthy. Vitin 98. Edhe jem këthy, e në hikë që to, aja që konë ndërkëmtarë që kanë qenë me ato, për arreja në emisionit të Osebeja? Osebeja, edhe në atë kohë na jem këthy, tani kem vendosë që dojmë në shumë, dojmë nejtë, që të qka do që ndonë, dojmë nejtë. Si fshat, do më thonë kemë vendosë që do me nejtë ka do ishë. Me rezistu? Jo me rezistu. Na kemë vendosë që me nejtë, bi gjitha na kemë qenë atë izolum. Do më thonë se për rreth na nuk kemë pas, do më thonë edhe për me desh medalë i ka, i koni rezikum. S'ki pas edhe ka medalë me një fjallë. Se dikur i koni edhe rezikum. Për shambull, më kujtojt me datën 28 mars, nëse nuk gaboj, janë dëbu qytetarë nga Peja. Në kohënat për qytetarët pesë nuk e di, neve dhe njëherë para kësaj, neve na kanë njekë për fshatit. Po tash sa kohë për para datën e di, po pak mu kanë përzi. Bile kem kalu prej aty në Bergjan, edhe natë kem nejtë blagoj, na qysh kësë kem pëdzohët më këthy. Edhe aty pak e kanë pa bo një farë na kanë pa për zonja. Para se të shohim, e kemi edhe një story të përgatitur nga tereni me dëshmitar të tjerë, me të mbjetuar të tjerë edhe të fshatrave për rreth. Do t'ju bëj një pyetje, është një prej fshatrave, pra në rajonin e Dukagjini që është kryer një masakër makabre. Pas dëshmive të shumta të grupit të qakenjeve është thënë që kjo ka qenë formë e hakmarrjes ndaj Agim Qekut. Si e komenton ju këta? Unë e komentoj, nëse ka qenë formë e hakmarrjes ndaj Agim Qekut, unë mendimi jam është. Të cilit ju ka vra familjarët? Baba ju ka vra dhe një agjë. Më pakun që përdojnë në atë formë, e ka mujtë mu hakmerë vetëm familjen e Qekut. Për shemë, që përma një shemë. Po ajo nëse dojnë ata një argument ose një pretekst me gjithë, kur do një me gjithë një pretekst, unë gjithë shka më tonë vëlla për që ta, nëse e shfaqin si pretekst për atë punë, ata me pa pas diçka kënë Agim Qekit, kanë mujtë me ditë kështë është Agim Qekit dhe mu marë me ta. Apo kupton, se nështim kështë një temë se s'kom pas qëtë me hi, se të kalzova e kom kornizat e mija, nuk kom mërzi me dalë, nëse dojnë me marë si pretekst, ata mundën me marë, po për të nanë nuk është ajo. Ata si pretekstit e marrin, po nuk është ajo. Nuk ja vlen. Do të shojmë në vazhdim storyn dhe pastaj do të vazhdojmë përsëri me bisedën. Ishte ditë e premtë kur para 20 viteve forcat serbe mëngjesin e 14 majit e shndruan në një të përgjakshëm. Me një qëllim të njëjtë që kishin gjatë viteve 1998 dhe 99, ashtu hyn edhe në fshatrat e Qyshkut, Palanit dhe Zahaqit, duke mos kursyer as pleq, fëmijë dhe gra. Në
Në 3 vendet në mënyra të ndryshme ekzekutimit ashtu quajturit çakallët masakruan më shumë se 100 persona. Atë ditë e mban mend Hatmone Gashi nga Qyshku, e cila humbi burrin e saj, të cilën e pushkatuan në oborin e shtëpisë së tyre. Aty mu ka vra burri veti 10, o kon toni ka pas kushëre. Burri jam vetë qësh i ka ndërtu sobe burrave kon krejt qësh e ka marrë krejt fshati që aty kanë bo dasma deka. 2 tjerat janë me ka 10, 15, ka një pështu. A ditë krejt me qa kemi pas me rabe me thmi 3 herë në ka njësë, unë për veti jem kon e më shef në ndlu, s'kam shka ma folë. Vish për foli, vish për veti. Me qa kom pas a ditë, krejt rrafsh mu kanë bo. Sulmi ndaj popullatës civile filloi në ora 7 të mëngjesit, ku nga ky fshat u vran 47 meshkuj të cilët u mlodhen në 3 shtëpi. Me plot dhimbje 14 majin e kujton një nga të mbijetuarit e kësaj masakre, Rejq Kelmendi. Me 14 maj, në mëngjes, kur jem quë, ditë e kopshme i shkon, ja ka nisën kryt Qyshkut, për me të shalës, si o dalë kënej shinave të vozit, për nevojat vetat, për dorasat bilet specave me marë, me 14 maj, e kanë vra mas pari ato, janë ardhë Rasim Ramene, Ram Gashine, Brahim Gashine. Në familje Gashi janë një familje, nuk janë fort familje madhe, i kanë pushkatu ata në mëngjes. Ende sot, shtëpia prej të cilës kishte arritur të mbijetoj nuk është rënuar, por qëndron si simboli për jetimeve të rënda të viktimave që pësuan. Gjithë kohën me dur mas qafe, jem konë si s'ki gudzu me livrit heq, në kanë shti në 3 soba. Njënën jenë konë 13, sa më kujtohet, njënën 12, unë jem konë e di mirë veti 9. Edhe krejt 2 vetë në grupin tanë, 2 vetë e kanë përcjell, në shpet dem Gashit e pabome me remet të konë mirë. Edhe nga kanë shti në koridor. Tash, rasti jam për më pështu në qusho kone, zotim ka pështu ka thonë mere që e ka gjujt shkrebzën, njoni pe aty në gjakpirsave, kesh barsa, edhe kum ba shkrebzën, kum dash me kallat perdën. Kur jëm gërmus, jëm përkullu në me marë ato shkrebzën, a i ka gjujt rëfall, ata 8 i ka vra, unë jëm dalë për dritare, pa u që unë kom vesh jëm dalë për dritare tjetër, jëm dalë për mas, jëm shku Lugat Bistric. Momenti më i vështirë për Kelmendin ishte kur e kuptoj se edhe familja e tij po torturohet. Maltretim ju kanë bon familjes, i kanë shtin djalin tam 9 vjeç me gra, traktojnë me zërt, si s'ka pas peshk për këfaqil, e kanë shti me qyk zojt me gra, mu pa nis kulls, a i shkëtullu matë pare në këthes, edhe ato duhet me i kujtu. Forcat serbe u munduan të humbasin çdo shenjë, por duke qenë se dhimbja nga njëherë bëhet më e madhe se sa frika, një nga dëshmitarët e masakrave, Halit Gashi, nga Pavlani, kishte përcjell çdo lëvizje të tyre. Po flasim për datën 14 maj, ku kom qellu këtu në fshat. Dikun ka ora 9:20 kanë hinë fshatin Pavlan, me njëherë si hi ushtria në fshat, kanë gjujt me automate, kem ditë si kanë hi afer. Edhe atyri jem da tonë pjesë të i kanë i këninaj. Në qoshin të Kroni, aty, kur jem dalë, unë i shkon një sërb të ardhë, edhe ma boni, unë së pava, po dole pa hili, po s'pata ka me ikë, tha ik një krejt mashkuj. Ndë më thonë, e se keni një gju pak se i jotë mashkla, ik një mashkla se po vra krejt. Edhe në atë minuta të rejmë tërhekune kadale, jëm hitë një shpija Gjaferit, ku jëm konë të bu me gra e thmije, që dhe kom thonë ik një tonë, se ka masakre, kanë mi vra mashkujt e tonë. Pas sulmit në 2 fshatrat, forcat serbe vazhduan në Zahaq duke vrarë rreth 33 persona, ku mes tyre ishte edhe djali i Ali Salinikshit, i cili gjithashtu humbi edhe familjar të tjerë. Disa ka zgat vallaj ty një 2-3 ora që ashtu ka zgat e punë.
Edhe në thanë merë një mjetet e juve traktora, kamiona, shakini edhe munis. Na, se ko gjejtë sopa tash pe Zahaqit e Pavlani, na për veti e kishim kamionin, traktorin e kishim në Pavlan. Edhe unë me djallë tem me qatë Halilin, cilin e kanë vrarë në Pavlan, jem njës me ta, kur kem marrë kësajt, këtu veç i shkon të u kollë këtë vend krejt. Për kundër përjetimeve të tyre, dhimbjen më të madhe kanë sot edhe pas 2 dekadave sepse janë shumë të pakënaqur me atë që është bërë. Kemi heke, kemi vujt, veç trema tona, si kur 14 maj, si kur dita sotit është shumë ma zezë për neve. Na kanë me thmija pa shkollë, na kanë me thmija. Tonë dullën rrugavë, to më rritë mija, to i marë rrugë, na për që të ven jemi djegë, jemi pjekë, kem pa kiamet. Gjithmonë, kur minutin se ke pas të qlira sëtë, e sëtë, qërë është ka bojnë gjakin e tyne. Për interesat veta, e ka një losë edhe gjakin e tyne se le, shka ka bojnë të shë mësa nej. Unë për vetën teme po foli, më zë ma keqë. Më zë ma keqë për 5.000 që e mbetë në rrugë, tash mi kanë marrë mija dyrt. Djali është i vogli, si ka më të vogli, një martum 2.000 pa punë, pa kur gjo, njëse mas njësi dhe i mes mujt, se del jashtë. Kosovën të ta majtë ata si liftun, vish për veti, parlamentarët e të sodit, si në ka punojnë, vish për veti kishin pa punu. Qëtë Kosovë ta majnë me pleqë, se të rritë në shkunë, jeta ne familjare në ka shkue, nuk kem për shka. Ata tashmë edhe janë të lodhur duke dhënë dëshmi, pasi as shteti nuk ndërmerr asnjë veprim përdorasit. 4 djemëmis mu kanë vëra me gjithë djallë 19 vjeqarë, 5, 3 në vërtet. I mu kanë 3 djemëmis edhe djalli 19 vjeqarë, 4 mi shpije, jënë 5 vlazën lusht, të vrame. Masakrën me madhe me jashkym familjen, a ka, edhe mës më mujtë kur gjonë, a kem në shtet, a kem gjykat, kunësi si e mbron veten, ata neve na kanë akuzue, kur na kanë akuzu neve, ata do kri mas lufte. E ne nuk kem zot dej që tash ja kanë njës pak. Keshe, si kur ta marrë për bazune, unë dëshminë si e kum dhonë, në atë ko, i kum pas 3-400 marë kanë gjep. I kum dëshmu si i kum pas që ato në gjep mi kanë marë. Ta shumë në mujë më dëshmu, më thonë i kum pas 20.000 marë ka, po se hapë zari ato. Po, jam i mlëfosën si nuk o. Fatkeqësimu e madhe është se për këto masakre janë paraqitur edhe dëshmitar të rrem. Unë jem konë edhe në Beograd, kom dëshmu të asherën e fundit jem konë në Beograd, ku na kanë lujt pak dëshmit, se ka pas shumë dëshmitar që kanë dhonë dëshmi jo të sakt, edhe atër na kanë thirë në rrygjykim 129 vjetë jo ndenu shkijet. Që ta, dhe më thonë, që ta qakalla që jem konë aty. Kem dëshmu atje, ka lujt pak dëshmia dhe edhe shkijet e kanë lyp rrygjykim. Edhe duf për sërimesh. Këta familjar vazhdojnë të jetojnë me shpresën që një ditë do të dënohen serbët të cilët sipas tyre ende janë në liri. Jemi kthyer sërish në studio, do të shohim tani një fotografi në ekran. Kjo fotografi simbolizon shlirimin e Kosovës, hyrjen e forcave të NATO-s në Kosovë. Ju thatë që keni qëndruar në fshatin tuaj deri në intervenimin e NATO-s, në fakt keni qenë si të izoluar. Si ka qenë kjo periudhë? Dhe më thonë, mas masakrës neve në ka ra dikun 32 dit me met apet që është në mshire në Veçzotit. Shtirimin e natës përzihet gëzimi edhe humbja madhe. Ajo është që një diçka ma zërshme me shpjegu. Që kur t'i shku në shtirimin natës, nuk përmarë se dikush u desh më fliu për këtë ven, po të na dhe edhe shlirimi kur ka ardhë më ka qenë shumë i vështirë. Pse? Kem humb shumë, nuk kanë vra burrat, jem dëmtu shumë, nuk kem mujt me atë fjalën se thojmë s'kem mujt me ani lezetin edhe atë shlirimi. Aty tani ka nisë këtje, domethënë jeta tjetër, po ka nisë u desh, tu ka imponu me fillu një jetë shumë tjetër. Në atë fshat për shembull ka nonë që ka fillu jetën pa asnjë djalë.
me 5 djemë të upën. Ka motër si nuk i ka met asnjë vëlla. Ka vllazën si ka met vëlla. Ka është ajo më e madhja, ose ka grasin mjet shumë pa burra. Ose ajo më madhorja, më dhëmshmja, më ndihshmja, si na ka prek çdo herë. Ka shumë fëmijë që mjet pa burra. Na i kem pa të rritur, unë më konë moshën e re. Na veç i kem pa të rritur, na u ka duk si po bëjmë diçka për ta. Për mi që met, në jetën e tyne, në rritin e tyne, shëqyr për i Zotit, ata sa në tonë të rritune, dikush ka studiuar, dikush besa dhe në martuve kanë kriju familje. Veç mi që met, na i kem pa veç të rrit, me marrë dikush me ndjenja, dhimbje në tyne, gjatë rritjes, o shumë e ronë. Nuk du me thonë, veç mja boj qefin dikuje, se po shumë thmi kanë met ashtu, ju veç të nanë, shumë Kosovë, këtë Kosovë. Veç ata janë prekja ma madhe, në shpirtin teme çdo njeri. Ne kem pa të rrit, nashti, po jem dalë dikun kom punu, se diçka unë i kom pa, djemë të ajse të fshatit, po. Me paramenu jetën e tyne që shën rrit, edhe sot, halo nuk kanë asni mbështetje, asni, me gjitha se nuk po du me janen, pak perspektiva pet, valloja shumë e ronë. Do të kujtoj këtu edhe shoqen time të klasës e cila ka përjetu këtë masakër, e që sot është në Zvicër. Bashkë ndjejmë dhëmbjen me gjithë familjarët edhe fëmijët e tjerë. Do shta qëtë i ki rritë me ta, do shta prindi, do shta në kohë, edhe në bonkat shkollore e keni një, kur i ka thonë, ose u dhe të në ka dirë në prindin, ose fjallën babë sa unë i lëndume. Sigurisht. Si është sot jeta pas 20 viteve në fshatin e juj? Na, ka ona janë, si banor, jem unu me bo matë mirë në të mundsh me munimin apet, jem unu mu këthuj apet njetë me gjitha vështirësit. Jem një fshat që jem si fshat që punojmë, jem një fshat që kem pas kuadrat forta çdo herë, i kem tana, i kem me shkolla, me kretë, e kem një perspektivë për jetë mirë, i kem një vend të mirë, jem shumë mahal, shumë fise, shumë po e kem si kalojmë shumë mirë në me veti, në mbana ja shumë, nuk kem pas një problem madhor kur në fshatin tonë me veti, na i 15 vogël, nuk na ka ndiku diçka që marrë të një diçka me hupi marrën e kësaj që kem masakrës, e të diçka që aty njëna shumë krenar, kom qef me vazhdua për të ashtu. Me vështirësi, po kem arrit, tonë ka diçka kem arrit, nuk është diçka që mund është e gjonë hapsinën që kështë ka dhe bardë balë. Po. Do të shojmë tani një fotografi në ekran, ta komentoj. Është ky grupi i paramilitarëve sërbë të quajtur Qakent, ata të cilët kanë kryer këto krime në rajonin e Dukagjinit. Si vlerësoni ju dënimin e tyre? Ta janë dënu nga një gjykat për krime në Serbi? Unë e kam qenë vetë atje, e kam dëshmu, dhe më thonë nuk i kom i kur qkapit, më shku kom dëshmu, i kom një obligim në Serbi, edhe pësa se Serbi në njësi një vend tëf, një vend si... S'kom qef me një... Bilesi dhe mas mirë, pra as keq as mirë për ta, jem detëru me shku, jem detëru për më shku me dëshmu, atje kom qenë 3 herë kom dëshmu, një herë kom dëshmu, tani jem e mbroj dëshmi një anej. Do të thotë ju keni dëshmu në Serbi, keni shku? Beograd, po, kom dëshmu në... Në përcjelljen e Oleksit? Në përcjelljen e Oleksit. Kem dëshmu, atje ka ona gjykatë që ata janë munu më konë korrekt, ka ona drejtësisë, prezentimi, ajo shike normal është, janë munu më konë korrekt. Na kem, pa dëshmin tonë që a kem ujtë, po me një kodë më një kodë shumë gjatë mas, është pak më problem. A so viteve keni... Na ka ra dikon do dëshmi, na ka ra mas 3-14 vjetëve, 15 vjetë, do më pak është lërgë. Edhe na kem bo atonën, na kem munu dhe me verifiku, ne kanë qitë atje prapa gjoma, që ata nuk na kanë pa neve, na kem pa. Jem munu me verifiku. Me identifiku identifikimin e të në. Pak ka qenë ma fështirë, dikush ka mujtë mja qëllun, ashtë dikush ka mujtë edhe më koni sigurit, po për mësë, se edhe koha pak ndryshimi, u konë si penjes, pak për me mujtë na me verifiku, se koha për kalan. Na atonën e kem bo, si fshat, si banor, jem munu me bo atonën. Edhe pse u konë fështirë me shku me dëshmu, besa ka pas pak zona si nashti po shkoni badihava, nashti po shkoni në favor të në, po nashti dhe sa na nuk kem pas problem me individ. Dhe më na nuk kem pas problem me individ, një zërrana, një që shikanem, në cilë
s'po du me janë, ne nuk kem pas problem me individ, me qytetarë serb që kanë jetu në Kosovë. Se me pa pas probleme ta, ne ma pa vra babën si isha shku në Beograd. Te kem ramë, ta dyqysh isha marrë vesh me ta, dyqysh e kisha nxerr hakin. A me drejtësia, a me forca, dyqysh e kisha nxerr hakin. Unë jam shku me dënu Serbin, me gjyku Serbin. Mu se më intereson personi kush ma ka vra babën, as çfarë jam një ka, as është i nishit, a i Beogradit, a i kajta. Unë jam shku masakra Qyshkit, familja e ka përgjithësinë Serbia që mu ka vra. Se aty ka qenë policia, ushtria, do më thonë, siguria ma e lartë e shtetit Serbis, që e kanë okupu Kosovën, aty ka qenë prezente. Do më thonë, qysh mujtë një paramilitar, ata e qenë paramilitarë së grupe, po mu i ka marrë mi vras disa vetë, mi djekës disa shpia, me botënat merë, me dalë ka daldale, me marrë kamiona, me marrë pasuni, me shku në Beograd, me jetu disa vjetë apet, edhe tash kur erë vaktin për drejtësi, ata e në konë paramilitarë, jo përgjithësinë e ka Serbia. Kom dëshmu mi disë Beogradit, e kom e dëshmin, unë e akuzoj Serbin, edhe kom e akuzu Serbin. Unë kom punë me individ me grupacione. Ata, sa për siguri që kam, është e fjallë, as besthërës me vetë. Kur gjusë, as arma, si se me dojë. Unë jem shku me dëshmu, me ep një dëshmi, se kom një obligim, moral, në nemen që aty në që në fliju, që kom po me mujtë me dëshmu. Sa kanë bërë institucionet tona, si pas jush, për të mbrojtur luftën UÇK-s, për të mbrojtur krimet që kanë ndodhur në Kosovë? Nëse folim keq për veti, nuk është mirë. Nëse kritikoj, menoj që është pak e favorshme, ose një kritik mundet pak me ndiku që më konë matë kujdeshëm. Me thonë, me marë në grupë, nëse him ka politika, ose institucionet, ka pas ngetë që bëllë, ka pas kuna kanë jo mu një gjgënym, po mos mu një mirë me procedurat të se që kanë hecë, mos mu një knashëm, po apet po thëmë zonë janë e konë ma problem më ngritë me lypë një diçka se në karat, ashtë përsi i keni të vramë po dëni me lypë. Nuk mune me thonë me jepë një notë lartë, po mune me thonë si po pajtojmë që Kosova pa të vështërsi, ke luft, ke zërë, me gjitha nuk mujtë e më dhesh krejt vetë. Na kanë ardë ligje dhe pak im kone për kujdesjen e institucionet ndërkombëtare, me forca ndërkombëtare, i falimderojmë shumë. Nuk dhëtë me marrë vish me gjujtë gurë një venë, po pak me vështërsit e të ne, menojmë si kanë vodë diçka, po na nështë i kemë prit pak ma shumë. Jo marrë me na bo qëraka, me na marru shpia, ose me na blet diçka ka unë ekonomike, pasuni, po mi rregullu statuset. Statusi u konë mirë, mu konë i rregullu, mi që të në thmive, që të në plaka, që të në nona. Nona nuk mundet me prit disa vjetë, desa të vjen një qeveri, mi a rregullu statusin, aja koha, mosha, aja nuk mundet me prit, apo pëtanë, thmija nuk jetë thmi, dikur rritet, ka nevoj, nësi ka pas nevojat për thmi kërkesa, sa ku thmi, ta është studenti, ka nevojat tjera, ta është ka koha me inë punë, jo me ikë me shku në Evropë, me ikë në Evropë e milion, adin pak për munona, në qëtë aspekt pak nuk munina mirë, mas 20 vjetëve, ata djemë që por edhe, veç e spegua me tanë ato vujtje që në rritë, në shtisat mu da apet për i nona o veta, me shku me punu në për Evropë, në për venet huja, mës muni apet. Nuk po thëmë si ka dikush shumë faj, nuk po gjuj, po mos mu një nështë i mirë, ose mos më gjetë vetën që të me bo lazëm i ka për në Evropë, pak është si e zbet, nuk është e mirë, jo për, si për thëmë dikujnë politikë, për si qytetarët Kosovës, do më thonë, veç nuk ka bash hajgare, se për thëmë një vishën ka shujtë, nuk ka bash, është pak si për një meqë kjo punë. Po mendoni që drejtësia është vonuar për këta personat të cilat janë vrarë? Drejtësia, na në atë kohë nuk ke menu, na e munu me jep një drejtësi korekte. Ke menu që nëse di kem prit hajt institucionet tona, hajt drejtësia janë, ka me dalë kjo në miki se s'po len, ka me dalë kjo se po len, ka me ardhe u leksi, gjitha i përshëndes në atë aspektin e vetë punën e tëne që kanë bot vetëmin kontribut për me dalë në shesh kjo drejtësi. Po nuk u bo bashkë qash, nashti nakim neve edhe me bo shumë na do këtë pak, ajo është e vërtet. Po nuk u bo dhe qash shumë. Nuk u bo dhe qash shumë. Ka pas ngeqe me një fjallet institucionet tona, ka una drejtësis. Na kem shku me një avokat, merë në t'ju mbrohen, merë në t'ju të ndëgjën seancën, se vish me konë që më dëgjus, jo me të prezentu, me të mbrojt. Nëse kem pas me në mbrojt, kërkush. Ose kem shku, hajt me shku me Olex, me një kambi T4, 7-8 vjetë hypë në për Sërbi, dhe të me pas siguri. Po kem bo edhe atë sakrificë, vish me dalë drejtësia në shërë. Pa të të herë nga kanë qu dhe ma, jo komod, po ma me siguri me dhe mjetë e matë mira, po kem pranu dhe ashtu me shku. Kem pranu dhe ashtu me shku. E pak për drejtësia, mendojmë si ka në gecje,
menojmë, edhe është pak si realitet, drejtësia nuk është e vonë, po pak do të me pasë edhe grim vullnet edhe pak ma shpirtënore, se nëse i ka ndodhë një familje, se një regioni, se një fshati, nuk do më thonë që i ka ndodhë ati, po drejtësia nuk e nje regioni, nëse ata, drejtësia do të me dalë në shesh. Ardian, për fund, ju e përmendet më herët shumë tritë cilët po largohen nga vendi për gjitur një jetë më të mirë në shtetet e jashtme në Evropë, apo edhe më gjërë. Ju personalisht, si e bëni jetën ju? Mendoni që do të largoni nga Kosova, apo keni filluar dhe keni punë të mirë në Kosovë? Nëse edhe misionin masi që e keni personale, nështë i veç që të minutaj apo voli personale, nëse mundësohet, se kom pas që më konë gjithë përfshirës, mësë me përvecu kur gjohë këtë punë. Në jetën personale, mbi gjitha me vujtjet, si kom bartë një supe, ka ona luftës ato, përjetimet ato, jem unu me marrë një energji edhe kom punu shumë. Fshatim gjojnë. O, jem një punëtor që qona gjitha ditë në gjasht, asë kom shtu në asë dilë, punën e nja. Kom punu shumë, personale për kom, sot kom gruj, kom 2 djemë, kom kriju familje, para 10 ditëve me vështirësie me ato, e kom marru një shpi ka dalë sa për me pas, kom dalë edhe një shpi të re, e kem dalë interesin nga vllav. Nuk muj me thonë që muj me dalë jashtë, nuk muj me thonë që i kom qaq kushtet e mira, status për zgjedhën asë një sen nuk e marrë për i shtetit. Asë nuk kom tentu, nuk thëmë si ma ka muhu, ma ka nalë dikush. Kej që munu vetë. Edhe pse ka zona më ka dhe mundet me taku e këti ka taku e këti, nuk e marrë ma të. Asë një sen, asë një status nuk e kom të regullu. Me një fjallë nuk kom desh me regullu vetë. Keni bërë jetën vetë me njëherë masnus dhe kom fillu me bojësi, jem konë kultivu si maj mirë, një ndër matë mirë të Kosovë për patate. E kem qelë një dyqan, tash e kem edhe një jem unu musmika saj traditës. Apet për thëmë nashtë im lejot personale me folë, ja kem fillu si komplet familja të më shatë, i gatujmë do flinja që aty, i kem në për treg, do më thonë për mununa pak bi gjitha mirë. Nëse më lejot jetën personale, a në fshatë kështu, edhe në tërsi, përshuim se ka pak ka mungesa, për një shumë zona, si për kanë qef edhe me dalë me gjithë një punë më të mirë se një jetë më të mirë. Mjenu t'i falenderoj shumë që keni gjetur kohën, di që është shumë e vështirë për të sjellur edhe njerë në kujtim gjithat ngjarje të rëndë të cilin e keni përjetuar ju edhe gjithë shqiptarët në atë kohë dhe në luftën e fundit në Kosovë. Ju dëshiroj punë të mbarë dhe suksese. Shumë faleminderit, mbështëllime për ata që kanë rënë fshat edhe për familje, nëse kom lënë diçka mungi, dihet se na vijnë minutazhe madhe, kërkoj falje, mu nuk më konë gjithë përfshirës. Shumë faleminderit që keni ardhur në studio. Shumë faleminderit. Të nderuar teleshikues, kemi sjellur edhe një herë në kujtesë masakrën e Qyshkut, e cila ka ndodhur me 14 maj të vitit 1999 nga forcat paramilitare serbe gjatë luftës së fundit në Kosovë. Unë ju falenderoj për vëmendje, do takohemi javën e ardhshme. Deri atëherë mirëmbëjtje.